Mos e vrit mendjen, Tirana është aq e madhe, sa s'ke për ta parë më fare. Më duhet të gërmoj një tunel për të dalë prej këtej. I, mbater? Tani më trim bashkë gjithkohë që ka ngelur. Faleminderit shoqja ime ngushta, pa ça borxh. Si ta merja, që t'i them, se ma lesin? Do kesh kohë ta njohësh nusen. Unë kam shumë lek. Ti realisht vetëm keq më bën. Sinqerisht po bëhesh shumë i bezdisshëm. U bën si ato që zihen e ndahen për një burr. Kjo Tirana është shumë e vogël, si nuk të lënë njëri 2 minuta rahat, xhanëm.